Ujrat e mbledhura gjatë ditëve të fundit si shkak i rreshjeve të shiut, të përzira me mbeturina të shumta, janë grumbulluar në kolektorin kryesor dhe është krijuar një panoramë shëmtuar ndotjeje. Krahas kanalit anësor dhe rruga me gropa është një tjetër shqetësim për banorët e zonës, të cilët në ditë të tilla e kanë thuajse të pamundur qarkullimin. Besimin e kanë humbur tek institucionet e veçanërisht pushteti vendor, i cili disa herë ka premtuar për rikonstruksionin e rrugës, por ende premtimet janë në letër. Mes mbeturinash, kanalesh të ndotura dhe me plot inerte e pa infrastruktur, është mjedisi dominues i kësaj lagjeje, qytetarët e të cilit paguajnë rregullisht taksa dhe të gjitha detyrimet e tjera. Një muaj më parë kjo zonë u përmbyt por asnjë vëmendje deri më sot për banorët e saj, ndonse janë pjesë e territorit të bashkisë Shkodër.